Berisha dhe Lulzim Basha refuzuan çdo bashkëpunim mes tyre, por edhe mes Edi Ramës lidhur me përfshirjen dhe pjesëmarrjen në një federatë opozitare, por edhe për çështjen që ka të bëjë me reformën zgjedhore. Në fakt ka qenë propozimi i Fatmir Mediut dhe disa deputetëve të tjerë pjesë e opozitës, të cilët kanë kërkuar krijimin e federatës opozitare. Por çfarë do ndodhë tashmë me opozitën, me skenat në parlament dhe gjithçka tjetër për diskutuar dhe për bërë një analizë të gjithë situatës politike. Kam ngasin kem pedagogun e shkencave politike zotin Kledi Këlliçi. Zotin Këlliçi, mirëmëngjes. Faleminderit që u bashkuat në Euronews Albania. Mirëmëngjes, faleminderit juve. Situata politike? Situata politike pak a shumë stagnative në kuptimin që janë situatet e cila varet pikërisht nga ndarja mes brenda PD-s, qeveria që vazhdon kursin e saj, e vetëm gjë që ndryshon janë ngjarjet që prodhohen paralel me këtë situatë, që është përfshirja e SPAK-ut, problemi i zotit Berisha, i cili ka ndryshu pak balancat brenda kampit opozitar, dhe shkaku i mos bashkëpunimit pikërisht mes dy PD-ve, le të themi, është edhe kjo, sepse raportet brenda kanë ndryshuar. Ne kemi parë një lloj aktivizimi më tepër publik, jo mediatik, të zotit Basha, i cili ka dalë në teren, edhe pse janë dalje pak simbolike, jo fort kuptueshme për mesazhin që duan të përcjellin. Ai vjen punë, pra, dëshmojnë që nuk vjen punë apo jo. Nga ana tjetër, se thosh, përfshirja e SPAK-ut ka bërë të mundur që të paktën në krahun tjetër të PD-s të kuptohet që ka diçka e cila, se thosh, mund të japi një lloj zgjidhje, qoftë edhe negative, gjithë këtyre përpjekjes foltore të temi, e cila është ngrit jo vetëm mbi çështjen e non gratas, por edhe mbi një përfshirje hipotetike penale të zotit Berisha nga SPAK. Kështu që përderisa ka filluar të ndryshoj për brënda, në qofë se në ngrata është diçka permanente cila mund të vazhdoj dhe mund të mbajtë si kaos nga PD-ja foltores, përfshirje SPAK-ut ndofta ka dhe një loj hapsire, se tush për një loj zgjidhje, qofte dhe negative të këtij problemi, edhe ndofta për një pjesë PD-s, kjo është edhe një lloj këmbane alarmi përsa i përket mënyrës se si do të organizohet kampi opozitar dhe kauzës që do ta mbajë përpara PD-n. Do ta çojë përpara PD-n. Dhe duhet të pyet sepse një nga lëndët tuaja janë sistemet politike në gjithë botën dhe jeni ekspert në këtë pjesë. Kjo çfarë ndodh në Shqipëri? Ka ndodhur gjykundi? Nëse i kthejmë gjithë sistemet politike gjithë nuk është ose mund ta krahasojmë këto çfarë po ndodh në Shqipëri. Nuk është se ka në një kjo nuk i përket sistemit politik, i përket raporteve të brendshme politike. Kjo që ndodh me PD-t, me majorancën, me refuzimin e komisionit për këtë gjë. Është një lloj defekti brendshëm i sistemit i cili lidhet me modalitetin e tranzicionit. Ne sa do të zgjasim këtë tranzicion? Jo, nuk është çështje, jo nuk ka të bëjë me tranzicionin, pra atë çfarë mendojmë neve. Ka të bëjë me mënyrën se si ndërtuaj gjithë sistemi politik në Shqipëri, është një lloj defekti gjenetik. Ne praktikisht kemi kaluar në një sistem partish politike ku mënyra vetme se si relatohet, raportohet partia politike me shoqërinë është marrja e pushtetit, shpërndarja e të mirave materiale, ndërtimi i konsensusit politik. Pra, objektivi kryesor i partive politike nuk është përfaqësimi, por shkapja e strukturave shtetërore. Dhe çfarë ndodh? Ndodh që nëse një nga këto partitë politike, e cila thyen në rregullin e rotacionit, atëherë pesha e opozitës fillon edhe mpaket edhe bie. Për shkak se kjo që po ndodh në Shqipëri, ai rotacion i famshëm që ne kemi çdo dy mandate, ai ishte një rotacion jo vetëm rotacion politik, por ishte edhe një rotacion i natyrës ekonomike. Pra ku toleroi kapje e shtetit nga partitë që vinin, shfrytëzohej shteti në të gjitha format që ne që nuk është e mirë, që nuk është natyrisht e mirë, qoftë po le të themi jo legale, e pranuam në heshtje, dhe pas kur rregull është thyer dhe po ta shohësh, se thosh ankthi i opozitës është edhe pikërisht kjo, që po të shohim trendi i votave që ka opozita nga zgjedhjet është në rënje. Dhe një nga arsyet është edhe se thosh abandonimi një pjesë të votuesve sepse gjejnë se thosh një mbështetje diku tjetër, mbështetje e cila mund të jetë ekonomike, punë etj etj. Pra ky është raporti që ka ndërtuar partitë politike me elektoratin përgjithësi në Shqipëri. Po partitë e reja që po krijon muzikëllisht partitë ka vënë në gjithë skenën ku është polarizuar PD-PS. Ka qenë shumë interesante, unë gjithmonë kujtoj një skenë të vitit 2013, një ditë vere, vitit 2013, pak për para zgjedhjeve, ditë e diel, ora
3, un isha me biciklet diku në rrugën Qemal Stafa, dhe ishin zyrat elektorale të PD-s, PS-s, LSI-s dhe PD-us. PD-ja dhe LSI-uja ishin plot, PS-ja dhe PD-ja ishin relativisht në bosh. Dhe të gjithë narrativën partitë vogla, të dy këto partitë vogla ndërtuan në koalicion me partitë e mëdhaja. Problemi partive të reja sot është që nuk e ndërtojnë dot narrativën me partitë e mëdhaja më. Por për këtë arsye kthehen të dyshimta në sytë të publikut se çfarë do duan përfaqësuar ose çfarë duan. Shqipëria bëhet ajo zoti Lapa e parton lëvizjen. Unë kam përshtypjen se është partia më e mirë, po lëvizja Adriatic Lapajt. Ja, ekziston në Shqipëri një blok prej le të themi 6, 7, 8 deri në 10% votave i cili mund të furnizojë partitë reja. Por edhe kaq besoj që për momentin ky është bloku edhe për shkak të një lloj sistemi zgjedhor i cili penalizon se të shtrirjen e partive të vogla për te territorit Tiranës. Unë mbaj mend që kam parë dikur mënyrën si që shpërndar vota e Nismës Turje, por edhe librën e kam ndjek pak në mënyrë jo fort profesionale, por thjesht duke parë numrin e votave për secilin prej qendrave votimit, deputetëve kështu me radhë. Dhe më rezultonte një disbalans shumë e madhe mes Tiranës edhe rrethëve. Kam përshtypjen që në rrethe kandidatët e këtyre partive Librës, qoftë edhe Nismës Turje më vonë, merrin një numër prej 200-300 votash, janë numri votave që mund të merrin nga rrethi ngushtë familjar të afërmit, sepse në Tiranë është më lehtë që të nxjerrësh një deputet me këtë lloj sistemi që kemi, ndërsa në rreth është thuajse e pamundur edhe për shkak të dinamikave partiake. Kështu që një ndryshim i sistemit, prandaj këto parti kërkojnë ndryshimin e sistemit. Edhe Partia Demokratike ka paraqitur këtu do të ndalesh propozime për reformën zgjedhore, pra një zonë vetme është zgjidhja tek një zonë vetme elektorale proporcionale pastër. Pra siç e ka Kosova, të më thuaj. Siç e ka Kosova. Në momentin në të cilin përgjithsisht për çfarë sjell kjo në skenën politike. Përgjithsisht sistemet me natyrë relativisht majoritare, pra duke u majorizuar, kanë prirjen që të favorizojnë ato që janë në pushtet. Kjo është pak a shumë. Pse Rama nuk e do? Rama sepse po pesha politike, po, sot Rama ka 46% të votave. Efekti që mund të jetë është ky. Si e shohun në linja shumë të trasha. Efekti mund të jetë ky. E para punës bëhen të rëndësishëm për Ramën partitë opozitare, partitë vogle që mund të jenë që mund të vinë koalicionit. Pra bëhet i rëndësishëm fjalë. Që Rama nuk i do. Për. Që Rama ndofta nuk i do. Pra i do që të jenë aty për të thërmuar opozitën, por nuk i do të ketë si partner në pushtet. E dyta efekti mund të jetë ky që mund të ketë rrjedhje votash, jo rrjedhje votash në kampin opozitar, por rrjedhje votash brenda kampit. Pra duke trashur në klapa partitë vogla që janë pjesë e koalicionit. Dhe ai 46% që ka në vota, ka mund reduktohet, pra mund shkojë 43, 44 edhe 40 dhe mund shtohet pesha e partive të vogla. Efekti që ka Dash Rama të krijojë nga viti 2017 e tutje duke përjashtuar koalicionet, që nuk është përjashtim koalicionet, por duke përjashtuar lidhjet e listave elektorale, pra duke tentuar për të çuar drejt një liste të vetme, i dha këtë efekt që neve kemi. Por duke kaluar në një sistem proporcional të pastër, me një prag elektoral 4-5%, nuk e di se sa ka propozuar, po doja pragun elektoral nëse ka propozuar, atëherë do i gjithë sistemi thërmohet. Pa i bën mirë apo jo? Në termat e përfaqësimit mund të bëj mirë, sepse se të shkartis letrat në loj. Për atë që është në pushtet, në kuptimin e stabilitetit qeverisë, ndofta jo. Shqipëria gjithmonë ka tentuar që nga vitin 91 e tutje të siguroj qeverisë shmërin. Pra gjithë sistemet zgjedhore që ne kemi përdorur, kanë qenë drejt kësaj. Për shembull, ne kemi pas afër një vend si Italia, i cili ka përdorur një sistem proporcional të pastër dhe i shoqëruar me instabilitet qeverive shumë të madh nga viti 46-47 deri në vitet 90. Italia ndryshoi ligjin elektoral. Ne nuk përdorëm aso kohe një ligj të ngjashëm, por kopjuam një ligj të ngjashëm si ai i Francës me efekte majoritare shumë forte dhe më pas si ai i Gjermanisë në vitin 90-92. Pra majoritar me kuotë proporcionale dhe më pas nga 2008 e tutje me reformën përdorëm një rajonal, një proporcional rajonal i cili efektet majoritare i ka relativisht të forta. Duke u ndalur, patyshim, sepse thua që nuk ka sistem të mirë, sistem të keq,
Jeni dhe akord me këtë temë? Çdo lloj sistemi mund të manipulohet në kuptimin e ti mund të kesh çdo lloj sistemi mund të manipulohet në radh parë nga aktorët politik, në radh dytë nga ngjarjet. Pra një ngjarje si ajo që ndodhi në Kosovë i dha vetëvendosjes një mbi 50% votave bashkë me listën Guxo, nuk e dim a do të përsëritet. Pra edhe pse kanë që nuk mund përsëritet në atë nivel. Proporcional, prapse prap, ti mund të kesh një mbi pushtet një partie politike. Sistemi varet se si nuk, dinamikat sociale gjithmonë varet nga shumë shkaqe. Sistemi bën të mundur përkthimin e votave në vend parlamenti. Ky është rregulli i sistemit. Por mund të ndakoj që ky sistem që kemi nuk është ai që përkthen siç duhet votën e qytetarit në parlament? Nuk është e thënë. Një vend si puna e Shqipërisë, i cili është vend relativisht homogjen nga pikpamja etnike, dhe nuk shoh kërkesa për përfaqësim nga grupe fetare në kuptimin e partive politike, për një vend si puna e Shqipërisë, ky është një lloj sistemi i cili është i përshtatshëm. Mos harojmë që ka vende si puna e Britanisë së Madhe ku me 37-38% vota në nivel kombëtar ti ke majorancën në parlament. Britania e Madhe ka një sistem majoritar të pastër. Ka një sistem si puna ti francez në cilin ka pas raste kur ke pas një kandidat për president republike cili ka dalë në balotazh me Macronin, flas në 2017-ën, dhe ku ka pas deri para disa vitesh vetëm 3 deputet në parlament, fronti kombëtar, parti e djathtë, e cila me zor futesh në parlament. Pra ka sisteme që diskriminojnë partitë politike, por kjo varet edhe nga mënyra se si është zgjedhur sistemi. Sistemi është më inert, nuk ndryshon aq kollaj, sa që ndryshon situata sociale në vend. Pra, do kohë që sistemi t'i përshtatet situatës sociale në vend. A kemi ne sot i situatë sociale që t'ja përshtasem sistemit? E shumë vështirë. Pa vullnetin e aktorve kryesor, është e vështirë të bëhet. Do t'i këllitë me që përmëndën pak me herët Spaku, e shumë kolegë, e së tharë analistë, cilët tonë, Spaku është e vetë një opozitë në të moment. Ju jeni dhe akord me këtë qasje, me këtë që farëthua, që vetëm Spaku për bunë opozitë? Do të përkthente Shqipëri në një logjik post-revolucionare, të themi hakmarje, etj. Jo, nuk e besoj sepse para punës do thyente ndarjen e pushtetit në tre pjesë, gjyqësorë, etj. Gjyqësori gjithmonë është edhe po të shohësh nga pikpamja simbolike, është një grua e cila ka një fasho në sy. Gjyqësori është qorë. Gjyqësori është efektivisht qorë, pra vepron mbi bazën e ligjeve dhe mbështetet dhe ruan kufit që të çojnë ligjet. Ligjet i bën dikush tjetër, i bën parlamenti. Parlamenti pastaj varet nga elektorati e kështu me radhë. Nuk është se Spaku është opozita. Spaku ka mbështypjen i jep tonin ngjarjeve politike në vend. Spaku mund të ketë atë efekt që ka pas manipulimin në Itali në vitet 90. Po edhe sot është e diskutueshme. Ka shumë zëra në Itali sot që diskutojnë mënyrën se si aso kohë o drejtësia përdori fuqinë e saj për të çmontuar atë lloj sistemi politik. Pra nuk do doja që të shihesh kështu. Do doja që Spaku të bënte punën e tij brenda kufive që i jep ligjin. Nëse Shqipëria kthehet në një republikë prokurorësh ose një republikë e cila drejtohet nga gjyqësori, atëherë antarë të ndryshëm gjyqësorit mund të kenë nesër pas nesër edhe aspirata politike, po që ti shfrytëzojnë këto aspirata politike do të dalin nga çetush mbrojtje që i jep sistemi. Zëgëllici, dytë më parë barometri të në Euronews Albania, kishë një gjetje shumë interesante, nuk i të da kemi tabelin, besoj, nëse nuk e kemi, nuk e problem, por shqiptarët kishën besueshmë i të lartë, e parë isha ambasadë amerikane, e dyta ishë delegacion e BE-s, ose BE-ja, dhe Spaku. Është historia e Shqipërisë në tre indikatorë. Përjashto periudën nga 45-a në 90-të. Ose BE-ja nuk kuptohet pse ka shumë besueshmëri, se duket është institucion më teknik. Nga pavarësia deri në 45-ën, ose nga 45-ën dhe me përjashtimin e viteve diktaturës, në Shqipëri balanca politike është determinuar nga një faktor i jashtëm. Dhe një pjesë e mirë e shoqërisë shqiptare ka besimin tek faktori i jashtëm si një faktor i cili është i dizinteresuar. Pra ka nuk ka interesa politik të ngushtë këtu, por ka natyrisht ka interesa politik të ngushtë, por këto interesa publiku nuk i percepton. Dhe për këtë arsye mendohet që po të mos harrojmë edhe faktin që në Shqipëri të paktën në 97-ën, nga 97-a e tutje
ndërmjetësimi dhe efekti i faktorit ndërkombëtar ka qenë tmerrsisht i rëndësishëm. Në krizën 97 zgjidhi ose pak a shumë ose BE-ja dhe krizat tjera dhe ambasadat amerikane. Dhe ambasadat amerikane. Dhe kjo është gjithmonë. Për këtë arsye që është gjithmonë ose s'është ose perceptohet sikur është gjithmonë. Prandaj kjo është arsyeja vetëm që ka një lloj besimi të tillë. Ne ndoshta duhet të emancipohemi nga kjo i katërt ishte spaku, pra sezonin para shqiptarësh ishte spaku. Po ka dhe një diçka tjetër shumë interesante që perspektiva e Shqipërisë nga viti 90 ose ideja është për të dalë nga diktatura dhe për t'u bashkuar Bashkimit Evropian, për t'u dorëzuar në formën e suverenitetit, për t'u dorëzuar suverenitetin një aktori të jashtëm. Dhe për këtë arsye kjo periudhë shihet si një lloj intermezzo ose si periudhë tranzitore për të arritë në BE. Duket sikur me antarësinë BE problemet tona do mbarojnë, po nuk e besoj. Nuk e beson. Ja. Por edhe një patut fundit, pra spaku në sezonin e parë nga institucionet shqiptare flasim. Pra duket që besueshmëria dhe ajo çfarë shqiptarët kërkojnë nga spaku është shumë e lartë. Problemi është që ne do të përballemi në të ardhmen me çështje të cilat ndoshta mund të jenë për momentin mund të tregojnë farë zgjidhje, po më pas mund të tregojnë edhe problemet e veta. Kam përshtypjen që nuk mund t'i kërkosh një institucioni drejtësisë të veprojë me program politik. Do të ishte jo vetëm e pamundur, por do të ishte e dëmshme për garancitë e drejtave të njeriut në Shqipëri. Kjo është një nga slajdet për cilësoni punën SPAK-ut deri në këto momente. Shumë pozitivisht 0.2. Ok, nuk është kështu, është një gabim lapsus, okay, do kemi tabelitë. Por nëse nuk ka rëndësi se duhet ndroj pak temë me zotin Këlliçi. Zotin Këlliçi, duhet të flasim pak për rajonin, sepse jeni njohur shumë i mirë i asaj çfarë ndodh në Kosovë, realitetin në Kosovë, por edhe në gjithë rajonin. Draft asociacioni, çfarë po bën Albin Kurti? Ne nuk e dim termat tamam, përmbajtjen tamam. Po, është normale se pasi mbajtje sekrete ti draft. Unë kam përshtimin që... A draft nuk është më se statut, mund të më mirë themi statut se draft. Unë kam përshtimin që e gjithë veprimtaria e më vonshme me Albin Kurti është fitoria e kohës. Në fitoria e kohës, por në raport, nuk e dim se raport me çfarë. Pra në raport me pjekjen e disa kushteve ndërkombëtare, të cilat do ta neutralizonin gjithë presionin e madh BE-s, e shohim që kjo ose të Shtetet Bashkuara shohim që kjo është diçka e vështirë të ndodhi. Ajo që mund të shpresoj Kosova në këto momente është që të arrijë marrëveshjen më të mirë të mundshme për presionet që ka. Dhe ndoshta ne duhet ta shohim draftin në fazën e vet, ne ta shohim se çfarë ai realisht përmban. Po ana tjetër në Kosovë është edhe një opozitë e cila jo vetëm kërkon transparencë, por natyrisht edhe e sulmon qeverinë mbi bazën e asaj çka qeveria ka kërkuar më përpara, që ka qenë mos zbatimi ose mos nënshkrimi ose mos realizimi i asociacionit. E vetme gjë që mund të shpresohet në këto momente është pikërisht një marrëveshje sa më e mirë e mundshme. Dhe pa dalë ajo, nuk mundet që të... Po, a humbe fitoj Albin Kurti, sepse Albin Kurti tha nuk ka, zajet një nuk kalon, gjithka, pra duke këthu gjithë mua nacionin të Albin Kurti. Këtë duhet të shofim në... Duhet të shofim, e para punës Albin Kurti ka një maqërancë rritet e vishtë qëndrushme solide në parlament. Këtë duhet të shofim rrath parë raportit që të ketë me maqërancën basi dali raporti. Pra çfarë përgjegjësi politike ka drafti i asociacionit? Po, çfarë përgjegjësi politike ka përball partisë dhe përball majorancës që ka? E dyta do të jenë zgjedhje që do të tregojnë se cili do të jetë. A do humbja do fitoj Kosova në këtë pikë? Është e vështirë thuhet pa ditë se cili janë efektet e asociacionit. Vështirë pasaj të shohim dhe si do të jetë situata në Serbi, çfarë do të ndodhi më tej. Janë zgjedhjet në 17, po të gjithë dimë që le të themi janë vuçish do jetë sërish. Pastaj çfarë do të ndodhi më pas edhe me influencën që do të ketë Serbia më tutje në Kosovë, a do të vazhdojë kjo lloj influenca apo faktorët lokal do të fuqizohen aq shumë saqë të merren me shtetin e Kosovës dhe të mos e formalizojë serbka. Jo vetëm lisë sërpra, për përgjithësi e gjithë minoranca serbe në Kosovë. Minoranca, jo, kur them minoranca serbe në Kosovë, jam dakord që
dhe bijem dakord që jo të gjithë serbët e duan të shpërmendota. Ka shumë serb, shumica pjesa më e madhe, pjesa më ndërmuese jetojnë shumë mirë. Jetojnë dhe i zbatojnë ligjet e Kosovës. Është kjo pakicë e drejtuar dhe dirigjuar nga Beogradi që bën gjithë siç ishte ajo në Banjsk. Po pra, problemi qëndron që nëse me këtë me çfarë do dalin nga draft statuti. Nëse ky do aktualizohet. A do të ndodhë që ky sektor edhe kaq i vogël i popullsisë apo i faktorit serb të akomodohet, pra të jetojë jetën normale në institucionet e Kosovës, duke ditur që ndofta do të jetë e pamundur, a shkëmbimi i territorave, b presionet ose mbajtja një këmbe në Beograd dhe një këmbe në Prishtinë. Fakti i sulmit terrorist në Banjskë që tregoi që shteti i Kosovës më aq mundësi sa ka arriti ta neutralizonte, qoftë edhe për fat. Për fat. Edhe për fat. Edhe qoftë edhe për fat. Po fati është shumë i rëndësishëm. Pa. Fati është në një konflikt, fati është një nga gjërat më të rëndësishme që mund të ketë një pal. A do të akomodohen dhe edhe fakti që ndodhi i sulm terrorist tregoi që deri diku nuk mund të ripërsëritet i njëjti skenar më. Ose duhet një skenar tjetër, sa do të jenë të aftë për një pjesë e faktorit serb të jetë një skenar, duke ditë që nuk pati mbështetjen popullore të nevojshme në atë moment. Edhe kjo është, do të shohim si mund si do evoluojë konflikti në Ukrainë, pastaj ose cili do të jetë raporti Po kërcen, le të themi, parlamentin që bëri Zelenski, është real kërcënimin për gjithë Ballkanin? Parlamentin që bëri Zelenski, Ballkani ka është një situatë të nderë. Ne e dinim këtë gjë, nuk po se ishin gjëre, por nuk i mori tjetër peshë kur u tha nga Zelenski. Problemet më të mëdha unë i shoh në Malin e Zi, më tepër se sa edhe në Bosnjë, se sa që shoh dy zona të tjera shumë të rëndësishme, janë Maqedonia dhe Kosova. Maqedoni, edhe sikur të ndryshoi kau politiku, nuk shoh në një ndryshim shumë të madh, në një ndryshim shumë të madh në orientimin e faktorëve drejt BE-s ose drejt Rusisë ose Serbisë, por problemi më i madh mbetet Mali i Zi dhe Bosnia. Kosova është relativisht më e sigurt në këtë pikë, është e vështirë që të ngjizesh një konflikt në Kosovë. Dofta do të ishte, se të skenari më i pastër do të ishte një lloj ndryshimi i kaut politik të Malit Zi, fjala vjen denoncimi i paktit, dalja nga NATO-ja e kështu me radhë, në një përpjekje në Bosnjë ku ka dhe një autoritet më të stabilizuar serb, më të stabilizuar nga pamja institucionale, i cili mund të bëjë ndonjë diçka tjetër. Por për te kësaj do të ishte relativisht e vështirë. E shoh gati të pamundur një konflikt mes fjala vjen Kroacisë edhe Serbisë, për shkak se do të impenjoheshe në mënyrë direkte NATO. Kam përshtypjen që edhe vetë serbët e kanë vështirë që ta menaxhojnë një lloj konflikti, qoftë edhe nga pikpamja e popullsisë prapë. Dhe me Kroacinë. Do të këllitë që shumë falemderit. Kënaqësi do kisha, një të djelë se më të barë. Falemderit. Shkojmë dhe përre publicitare, rikësejmë së vërstë.